Na lidhje me zbatimin sa më të shpejt të kërkesës për pagën minimale të mjekëve shqiptar 1500 euro. Anisma jon është një nism serioze, e cila është një nism që do të ketë edhe impact jo vetëm tek mjekët, por besoj do të rrisë edhe vlerësimin e mjekëve, por edhe këtë do minimizon hendekun e madh midis mjekut dhe pacientit, duke bërë që edhe pacientët të ndihen të mirë trajtuar dhe të mirë vlerësuar, pra në të dyja palët. Ne jemi në bashkëpunim edhe me një media të huaj, e cila është Euronews-i, i kemi informuar për çështjen tonë dhe shpresoj që nëpërmjet le ta themi edhe medias jo vetëm shqiptare, por edhe medias të huaj në një kohë të shkurtër të bëhet ndryshimi, pra ky ligj të hyjë në fuqi në parlamentin shqiptar, edhe sa më shpejt rroga e mjekëve shqiptar minimale të jetë 1500 euro. Burimi Mumbeo, që është një burim serioz, ka bërë një vlerësim të shpenzime mujore të shqiptarve, të cila ku shpenzimet mujore të çdo personi janë 400 euro. Nëse të ardhat e tuaja pagesa një mjeku është 400 euro, atëherë si mund të mbulosh shpenzimet e katër familjarëve, le të themi një familje me katër persona, është ka një diskrepancë shumë të madhe midis kushteve të jetesës, sepse ne dimë që shqiptarët jetojnë nëpërmjet imigracionit. Çdo familje ushqehet, le ta themi, nëpërmjet dërgesave që i bëjmë ne dhe emigrantëve. Kështu që kjo është ajo nisma që ne bëm vlerësimin që paga minimale mjekëve të jetë 1500 euro. Doktoresha, edhe një pyetje, sa mi kanë ikur këto 2-3 vitet e fundit, sepse flitet që ka patur një ikje masive, madje edhe tani në pandemi ka patur ikje të mjekëve dhe Gjermania ka marrë, pavarësisht se ka qenë mbyllur. Pa, është e vërtet, kjo do jetë, përsa kohë se pagat mujor do jenë 400 euro, është normale që mjekët do ikin, kanë ikur dhe do të ikin. Kjo është një plak 30 vjeçare, pra që me rënien e komunizmit, dhe mendoj që mjekët duhen të jenë të organizuar në mënyrë që kërkesa të jetë efektive dhe të zbatohet në një kohë të shkurtër, dhe jam shumë e bindur që qeveria shqiptare do ta vëjë në zbatim kërkesën tonë që paga minimale mjekut të jetë 1500 euro. Faleminderit.